Ministri i Turizmit Blendi Klosi është ndalur në Durrës, ku është njohur me arritjet e task force-s për këtë qark. Klosi tha se fal aksioneve për lirimin e plazheve të okupuara padrejtisht, pushuesve u janë kthyer mbrapsht 30.000 metra katror plazh publik vetëm në këtë qark. Kemi në plazhin e Durrësit rreth 8.000 metra katror të afruar qytetarëve për plazhe. Në sektorin Rinia 6.000 metra katror, Shkëmbi Kavajës 7.500 metra katror, plazhi Golemit rreth 8.000 metra katror, duke bërë në total rreth 30.000 metra katror hapësira publike për qytetarët e thjeshtë që nuk kanë mundësi të shfrytëzojnë shezllonat edhe komoditetin e stacioneve të plazhit, të shfrytëzojnë plazhet e bashkisë Durrës. Ministri përgëzoi vendorët në Durrës për një punë më të mirë në drejtimin e pastrimit të plazheve, duke kërkuar një herazi mbështetjen e banorëve dhe të biznesit. Nuk mund të flasë njëri që si vjet se zoni nuk është më i pastër, por këtu kërkojmë përsëri mbështetjen e komunitetit biznesit, që duhet që të punojë shumë më shumë për sa i përket territoreve që ata kanë administrim dhe po ashtu zbatimit orareve kur bashkia tërheq mbetet urbane. Sa i përket sigurisë në plazhe, Klosi deklaroi se këtë vit për herë të parë në Durrës ka patur zero jetë të humbura. Kemi pothuajse zero aksidente me jetë të humbura në plazhin e Durrës. Dhe kjo fal si asnjëherë tjetër mbi 80 pika vrojtimi dhe shumë vëzhguesve të licencuar. Po kështu kreu i Ministrisë së Turizmit lajmëroi mundësinë e shndrimit të task force-s në një komitet të përhershëm pranë prefekturës.